Dashuria e madhe për futbollin i shtyen shumë tifoz që t'i pagzojnë fëmijët e tyre shumë herë me emra të yjeve dhe ekipeve që ata favorizojnë. Njërin nga ta është edhe futbolisti dhe tani trajneri skuadrës Gjilani, Ismet Munishe. Dashurin që ka për legendën e futbolit Maradona e tregon edhe vet emri djalit të ti, Diego. Kom vendos mi alon emrin Diego, për arsye se Diego Maradona është për mendimin të em lojtari ma i mirë i gjitha konave dhe kom pas i dollë qëmë fëmini. Është një prej futbolistave që i ka dhonë shumë futbolit. Edhe për Diego në që ka dhonë mrena fushës, nuk është shumë për mu lafdu jashtë fushës, për mrena fushës ka qenë me të vërtet për mu futbolisti ma i madhi që ka egzistu. One menoj që shkoki edhe i dëfires që e ka dofë Maradona kër u koni vogën, ma ka lënë emrin Diego. Po, buzadojnë edhe për taktikat lojës, për gjyqet lira, ka njerë dhe luna bashk. Duke u rritur nën frymën e futbolit, Diego Munishi përveç emrit që bart, a i tashmë ka mësuar më shumë rreth personalitetit të lojtarit më të mirë të gjitha kohrave. Ajo ku një lejtar që ka lit për kombëtar në Argentinës, ka lit edhe për Napolin, e ka sill kupën e botës në Argentinë. Diego shikon shumë filma dokumentar për Maradonën edhe në YouTube, shikon si ka lujt ai futboll. Jemi mërzit shumë kur ka vdek Maradona, do me thonë, Diego e din krejt historinë e Diego Maradonës. Kemi pas me shku në Argentinë, po që fati nuk na ka prit që tjeta i gjallë, për gjithsesi do të shkojmë me vizitu edhe varin e tina dhe mi bonin derim të varit. Do me dhonë këto premtim që ja ku mbo djallit. Përvec se i pëlqen shumë emri Diego, a i po ashtu ka ambicje dhe dëshirë që në të ardhmen edhe vetë të bëtë futbolist i njohur. Po, më pëlqen shumë emri Diego. Emrin ja ku mlonë prej dëshirës, ndërsa më varët prej Diegos, se qka ka qef a i njetë, do me thonë, unë do të apërkraj, nuk do me thonë që nesër, do me thonë të bëhet me gjdo kështë futbolist. Diego është edhe në shkollë shumë i mirë dhe do të shojmë, a i vendosë për fatin e vetë. Unë kam gjithë qef me shku për të Real Madridi dhe me arritë kombëtarën e Kosovës. Diego e ka futbolin pasion, edhe vetë stërvitët futbol në shkollën Arsenali. I njevë gjithë futbolistat ka fillu me marrë vesh edhe në taktik, ka fillu me marrë vesh dhe me thonë shumë nga futboli edhe e ka vetë pasion dhe me thonë. Jo që one e kumë shty, po vetë sigurisht i ka trashëgu edhe gjenet edhe e ka pasion futbol. Ne urojmë që Diego i vogël një ditë të bëhet i madhë, si kurse Diego Maradona.